Ndërkohë ka kaluar vite, si me thënë, vazhdoni ju t'jeni arkeolog? 24 orë në ditë? Apo, apo ka fasha orare ku bëni ndërshëta një njëri ledzimit, ose në base një shkrus, ose mërëni me politikë? Sotë samë keni shkputur, kur atë telefonin më gjesë, isha duke punuar për arkeologjinë, dhe nuk jam shkputur nga arkeologjia asë në, as në djetëtorë të nëndjetës, asë në janarë as në, janar në shkurë në të nëndjetës, duke e qenë drejtor institut të arkeologjisë, shkojnë në institut dhe pastaj shkojnë në parti, ndërkohë që një pjesë e liderve të asaj kohë, për shumë si doktor Berisha ose Leka Meksi, hikën e lanë zanatin, Leka shkëthyër, <laughs> po doktor jo. <laughs> <laughs> Gjithmonë më ka bërë për shtypje kjo e, pasioni i disa njerëzve që naturisht njësoj janë në një kuptim kjo të tëshuria për pushtetin ekzekutive dhe doktor Berishës edhe doktor Ramës. Uh, përmëvarsisht se cili është shtetar, cili jo, cili është scholar, cili jo, cili është i formuar, cili jo, këto pasta janë në fioritura që i gjejnë të tjerët, po uh, ju, ju vetë, uh, ju nuk patët, nuk e patët dëshirën për pushtet një dëshirën dominante, më duket mua. Më dhejmë që është e pa natyrshme, për dy kam të dy, po të thejmë i kolegë, do të them për jo, ata, ah, okay. se gjithë brezion, nuk vjen nuk erdi nga karriera, si që është në përendim, që e fillon me këshiltar bashkije, po të shofim karriera në kujdo nga politikanët e përendimit, i kalon të gjithë shkallë dhe risa deputet për të bërë kërëministër, kur se brezion erdi me mendimi që do i këte një ditë, këshu ishim të gjithë mendimi. Në pas për shtetit, pasaj unë nuk duhet të shpjegoj, por them që nuk është e natyrshme, këshu e mendoj, jo se kam e kam lënë për vetë, edhe bërë një ullje të bu duke qenë ambasador në Itali, dhe shatë largohem nga politika një mënyrë më elegante,